I bëhem akulli. Këtë punë, unë 15 vjetë e punoj. Këtë mjeshtri 15 vjetë jam të punu. Këm punu për para të një gazë, ati shtu këm ushtru zanatin, gati 5-6 vjetë aty. To ai gazda këm punu mas 2-3 vjetë, tani ja ka njësë ai ka pak, që ashtë tani ja unë ja këm fillu. E shpejt 13 vjetë ja këm fillu më punu. Që 20 vjetë jam që të bëndë që. Lohi, për veti se di kush që më ljodhë se këm pasë vëllënet në punë, edhe hishë fort që më honë, si ku dikush që unë e hishë kur në këm pasë që më honë, sa të së përbënë, edhe në me. Gjithë e këm pasë një farë vëllënetit për më së po qështë. Jo, vëlla, për pritujem, për s'pe do kush hishë, për shërë zanja, se do më këtë punë kur kush. Hishë se dërnë. Shumë kjo punë, shumë e... Heç, s'ka, s'interesa, heç. 2-3 vetë i ku masish, i ka gasi ku me isha. Se s'interesant kja kjo. Edhe unë gjë, nuk unë e farë punë e madhëve që atë mundët njerë me punu, me gjallë në kush da kush. Ja, për vete, për poka kom punu e dhe qonta. Ta shve me edhe vesh me këpurë, me shte farë mërë ti me që të u bo kuha, ta shve që atë në hajtë edhe në i ditë të amës. A me në në vazhdo dhe gjatë me punu? Punu është një jetë, edhe një jetë që më të funën. Ti sot mëndësht? Dhe i kur të mëjë se të i bëjmë. Ta është, i në bëjmë këtë e vjetë, e këtë është si asë shë për qëllë. Ani një asë e dojnë heqë. Për vëllojmë, kush që në interesën, lirë është marë, në i kësha mësu e kësha fi, pos në kush që në të interesu, në interesan. Qeveria, as për para, as e tash me kur për këtë punë, as që më ka vejet blasë që i ka interesu që me. Me më një mutë diqka. Kërë që a vojtë rrinë, dalë dhe që aty e këqyri që të televizorin, ljoj me të kur të janë, qëtë. Kjo më është me kjo masinë të rralta, se në katë ashtë tira këtë, ja. Ja, kjo dhe që halau për punan. Që e këmë asë halau të punu, atë nuk e këmë. Ka pas, ka në njëve shumë të rallë, ka pas, në njëve shumë të rallë, shumë të rallë ka pas, si në kom me punë të emë, bërë shumë të njëtë që në kom zetë. Jo me këm balonë në është, ta një petë e këm njësë, unë e këm balonë, zë disa ku, ta një petë mas 10 vjetë e këm njësë qështë.